Contributi si cilës
festival do Trigger Fitter, da Ita Krajcuçu. Mendoj se shohta do të se një shkolla është një institucion të veçantë, cili duhet të zejë gradë të merituar të institucion të prejtë të pasur të sotë. Unë do të veçoja dy pika të kontributit të shohtës, në promovimin e vera në tonë atë mirë pjeta kulturore para opinionit tonë, si që përmendë që të koncerti, në që të vende, në këtë në Zvicër, apo në jashtë të Zvicërës, dhe ruajtjen, kultivimin dhe transmetimin e vlera të tona të mërbeta dhe gjenerata e rejtë.
Thank you.